Jemi në Shkodër, 11 mandate për Shkodrën, 36,8% pjesëmarrja në votim, relativisht e ullët apo në krahasim me qarqet e tjera. Partia Demokratike, 21,1%, totali i votave që shkojnë për Partinë Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore është 12.394, diaspora ka votuar me 124 vota, janë 5 mandate për Partinë Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore për Shkodrën pra. Kështu që Partia Socialiste 35,3%, me i total votash 10.658, diaspora ka votuar me 95 vota për Partinë Socialiste, 4 mandate pra për qarkun e Shkodrës. PSD 18,6%, 2 mandate, totali votave që shkojnë për PSD-n është 5.625, ndërsa diaspora ka votuar me 17 vota. Nëse krahasoj me 2021-shin, rritje për të tre këto subjekte, 21,1% rritje thellë për Partinë Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore për qarkun e Shkodrës, një rritje edhe për Partinë Socialiste 35,3%, 18,6% është rritja për PSD.